S'po bohet dikush burrë, me thonë qe, unë s'po shkoj, le shkon kush do unë. Pse po më kqyrni mu? Qa po më kqyrni mu? Pse, pse mu? Unë s'fola, i bëjmë tabuti foli. Aj bet bëj, se veç një Kumanovë më konë. Të vi një në Turqi të në ndej kësha nashtë. Ani, de ani, mos e bët madhe se djali veç propozim, tha, ani. Propozim, propozim, po unë jam baksuz. Unë po ngulja ato na morët vesh. Veç pak, veç pak, veç pak, pa panika bën bushu. A e bojmë për më të vjetrit, deri ku të nelet. Ani. A, a ma është një kill mu? Po, më gor, po gjo, po di, po di me i dritë, me i dritë, me i dritë, krejt, a i donë, që një, a i donë i kish, më gor, jo, pa gjallë, gjoja, Pastaj, veç pak, veç pak, ka dalë. Prit, se shkojnë me ren pak këto punë. Për shembull, unë jam prej ditës parë që punoj në këtë ambasadë, edhe nuk muj me krahasu unë me do që kanë ardhur që 3 muaj për shembull. A pe din? Kështu që unë pa lule nuk shkoj, po mesin edhe dy, i treti le të hanë. S'ki aty qarë. Jo, në shko fshti unë silikuna. Jo, me qëfar. Po, a? Po. A, nëse unë e kom faje, unë e lypi qina, unë e Ka që dalë.